Debil, ish futbolisti kombëtarës nuk përmbahet ndaj Skënder Brataj pas paralajmërimeve të frikshme për në shtator. Virusi ka nxjerrë më në pa budalliqe pafund. Shefi urgjencës kombëtare Skënder Brataj deklaroi se në shtator pritet që të rritet numri të infektuarve me COVID-19 dhe kjo do të jetë si pasojë shtimit të numrit të testimeve. Pikërisht kjo deklaratë Brataj dhe masa që ai paralajmëroi se do të merre në muajin shtator kanë gjallur reagimin e revoltuar të ish futbollistit të kombëtarës Ranit Roland Luçi. Luçi e quan Debil Bratajn, i cili sipas tij mund të jetë mjek i mirë, por nga formimi i përgjithshëm duket pak debil. Ja dhe postimi plot. Ky është doktor Brataj, shefi i të ashtu quajturës urgjencë kombëtare. Sipas tij në shtator do të ketë rritje të madhe të numrit të infektuarve me COVID dhe shkaku është shtimi i testeve. Pra, nga shtimi i testeve do të rritet dhe numri të infektuarve, thot zoti Brataj, i cili mund të jetë mjek i mirë, po kështu nga formimi përgjithshëm duket pak debil. Me logjikën e tij, i bie që duke ndërprer testet, zhduken dhe të infektuarit. Ngushëllim për të, edhe se të tillë ka me shumicë nëpër botë. Sipas rregullave të qeverive përkatëse, austriakët që kthehen nga Kroacia duhet testohen dhe të karantinohen se sjellin virusin me vete, kurse gjermanëve suandjen në këtë drejtim. Por gjermanët që kthehen nga Majorka duhet të testohen dhe të karantinohen, kurse për austriakët kthimi nga ishulli spanjoll nuk përbën ndonjë problem. E kishin fjalën tek debilët, jo se janë shtuar, por kjo puna e virusit i ka nxjerr shumë në pa. Duket nga larg me budallalliqet pafund, por e keqja nuk është se duke na fshihen, e keqja është se ata qeverisin.